Dytecet lëndruese që u vendosu në Vlorë në shtator të vitit 2022 dhe që parashikoj të nisnin punën për prodhimin e energjisë në fillim të vitit 2023, ende nuk janë vënë në funksion. Ambientalisti Lavdosh Ferruni shpreson që të mos e nisin punën kur, pasi si pas ti, përveç faktit që rëndojnë bugjetin e shtetit me kosto të pa justifikuara, kanë efekte negative në mjedis. Çdo njeri me dy pare mënde kupton që këtu kemi të bëjmë një skem, mashtrimi, si shumë skema tjera. Këto nuk janë për në Vlorë, këto mund t'jen për Elbasan, për t'i qurë për skrap. Pse? Këto nuk kanë punuar ka një vit. Emergjenca energjisë kanë mbaruar në 15 prill të vitit kaluar, të 2022-shit kanë mbaruar, emergjenca u shpallë në tetor 2021-shit, në mbarojnë 15 prill të 2022-shit. Tani jemi në ndorë të 2023-shit. Një tjetër ambientalist në Vlorë, Niko Dumani, thotë se përveç Kosovë fillestare, edhe vonesat prej 10 muajsh që tetecet lëndruese nuk janë vendosur në funksion, kushtojnë nga 21 deri në 25 milion euro. Në to llogariten shpenzimet e montimit, punonjësit dhe karburanti, që sipas Dumanit sa më shumë kohë kalon, aq më shumë rritet kjo shifër. Po bën 14 muaj që kanë mbritur nga data 9 shtator të vitit 1922. Nuk po punojnë, nuk po funksionojnë, ndërkohë po bëhen pagesat. Ambientalistët denoncojnë se teknologjia e përdorur nga tetecet lëndruese është më shumë se 50 vjeçare, ndërsa edhe në skenarin më premtues, nëse tetecet do të prodhojnë energji, çmimi do të jetë thuajse sa dyfishi i asaj që qeveria shqiptare paguan për ta blerë atë në tregjet ndërkombëtare. Por ajo është shumë e çuditshme, qeveria sapo ka blerë energji dhe e ka blerë me një kosto për 120 euro kilovatori, kurse kjo teknologji e garanton energjinë me një kosto që shkon rreth 200 euro për kilovator, që nuk ka një devërdi, është një dëm i madh ekonomik pa yr dhe argumentuar të dhëna të tjera të dëmit ekologjik dhe në shëndetin e njerëzve dhe në zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit. Në këtë periudhë dyvjeçare do të transferohen afër si 70 milion euro në offshore. Një nga shqetësimet kryesore që kur u miratua projekti për hetecet lëndruese në Vlorë është rreziku që i kanoset qytetit bregdetar nga ndotja, gjë që do të dëmtonte turizmin në këto zona.